se nuk po bashkëpunon opozita si pasi është përmerëzu qeverinë e Kosovës. Po shiqo, ne kemi një opozit impotente për fatin e keq të Kosovës, edhe nuk ose pres shumë pe kësaj opozite, sepse në rand par ende po ekziston ai mentaliteti i bajraktarizmit dhe i politikave me logikë provinciale. Unë menoj këtu du të milon në rand dytë subjektet politike, mbi gjitha është Kosova, dhe për këto Zoti Lima para 2 vite mas e shumë domodin ka pas nis një iniciativë për një front për bashkën, sepse qysh në ditët e para ku ka arë në pushtet kjo regjim, është pasi ko me devalvu e shdo gjës që është vlerë në këtë vend, duke përfshi edhe institucionet gjës që është edhe duke ndodhur. Mirë po, opozita si shtashë domodin ende është me mentalitetin e bajraqeve edhe provincave, dhe kështu që me një fjallë që shtot popli Albinit i ka rashin kolomosh me këtë opozit. Qa duhet me bu ma shumë opozita? Kemi pas për plasimi të Disa Musharadinajt dhe PDK-s, për thot që për shemë ka thonë Zoti Tashi dhe Zoti Mustafa kanë qenë të rest në UQK, cilë është qëndrimi ujë për këta? Ja, unë me thonë drejtë Ramushi Oguta ditë nuk e di nga cila këndë se në fundit dëvonën lapsuzi që ka bo ashimi turist në Drenicë e në këtë luftës, nuk e di çfarë moshe jeni ju, po nuk ka mundën me qenë askush turist, sidomos në zonën e Drenicës, po sido që tjetë, unë e kam dhoni me ndim dhe nuk du t'i komentoj këto gjona. Mbi gjitha për mu, onë që Ramushi bashkë me tjerët, edhe me Abdygjikun e me Krasniqin e gjithë, du t'mu bo bashkë për me pështu Kosovën nga keqja madhe që suhet Albin dhe vetëvendosje. Së përshojmë një aktivitet të Fatme Limes kovët fundit, a keni pas biset fundit me ta dhe cilë është mendime dhe shëndërimi? Në para 2 dite e më dëgju, naturisht se ne për fatin e keqë do më dhënën si rezultat i ndërhyrjes së propagandës sërboruse e cila u shpërkthye nga vetëvendosja në raport edhe me Zotin Lima dhe me gjithë eksponentët e luftës në përpok metën jashtë parlamentit, gjë që menoj se umbja ma madhe për demokracinë edhe për kuvendin e Kosovës është mungesa e frymës tonë domthonë në parlament, sepse jemi të po një frymë shumë të zbehtë domthonë që aktualisht është si rival politik i Albinit. Për ndryshe ne jemi këtu dhe në fund fundit e thash edhe më herët për i përsëris në këto momente të ronda që po kalon Kosova, mbi gjitha është shteti dhe Kosova dhe jo partitë politike.